Jam gjendje tani me përgatitjet e mia ushtarake që u kap gjandarët ku duhen nëpër vit kufirit. Pra Serbia e demonstroi se mund të hynë me kidnapu apo me robru tre polica apo 10 sa dush. Sot do ne ndëgjova një deklaratë të kryeministit. Ishte të meruse, ishte shumë shqetësuese. Dhe ishte një pytje në lidhje me rastin e fundit me rëmbimin e zyrtarëve policor. A duhet ndërkomtare të reagojnë për lirimin e tyre, pavarësisht mos koordinimit të kryeministrit Kurti që ka pas në këto kotë e tensioneve? Ndërkomtarët e kanë përgjegjësin, këfori, prania ushtarakë ndërkomtare, e ka përgjegjësin për mes rezolutës Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuar për të garantuar ambient të sigurt për gjithë qytetarët e Kosovës dhe për të garantuar edhe tërësinë territoriale me botë pacenueshme nga jashtë. Arrestimi i tyre, fani shpreh, nuk është arrestim, gabova unë shpreh, zënja rob, apo kidnapimi i tyre, apo robrimi i tyre, brenda territorit të Kosovës, është agresion i drejt për drejt në integritetin territorial të vendit tonë dhe në sigurinë e vendit. Të dyja komponentet janë në përgjegjësinë e pranisë ushtarakë ndërkombëtare përkatësisht këforit këtu. A kanë përgjegjësi institucionet tona? A kanë përgjegjësi institucionet e sigurisë? Po sigurisht që kanë. Edhe policia, edhe FSK-a do të duhet të kishte në bazë përshkrimit të misionit që ka në ligj. Mirë po, policia, sot do të ndëgjova një deklaratë të kryeministit. Ishte të meruse, ishte shumë shqetësuese, sepse u mundua të ambuloj atë çfarë ka shkaktuar në veri me politikat e gabuara të stërkeshjes në procesit, duke u mos harmonizuar me partnerët ndërkombëtar, ja shikoj cili është rezultati. Pra Serbia e demonstroi se mund të hynë me kidnapu apo me robru tre polica apo 10 sa dush. Por me këtë tregoj se unë nënçmoj këtë shtet dhe mund të hyj sa duhet dhe nuk ja respektoj as ligjshmërinë, as kushtetutshmërinë, as institucionin, as pavarësinë. Pra ishte një mesazh që dërgoj të institucionet e Kosovës dhe veprimi ynë në raport me Serbinë, tani është i lidhur drejt për drejt me praninë ushtarakë ndërkombëtare dhe kuintin që është permanent politikisht tu. Pra, me këtë po duhet të them, se për kundër faktit se ne kemi në përshkrimin e misionit të forcës të azem mbrojtën e integritetit territorialit, këtari, ne jemi duke krijuar kapacitete. Ne endes kemi marrë përgjegjësi që i kemi të përshkruar me ligj, apo edhe që do t'i kemi të armën parashikuar në kushtetut, kur mund bëhen ndryshimet. Por, në këtë fazë, mandati i këforit është të garantoj këto detyra që i përshkruan edhe forcës për të ardhmen. Prandaj, mos harmonizimi partnerët ndërkombëtar sjell këtë kosto për Kosovën, një të Serbisë dhe nënçmimit që e bën randit tonë jo i di kushtetut dhe territorit tonë, duke e dhunuar atë, kjo ishte thjesht agresion. Kjo ishte agresion i pastër ndaj integritetit dhe sigurisë vendit. Dhe këtu duhet merren masa, pati deklarime dje, sot e pashë kishë një përmisim në fjallor, than u arrestuan. Arrestimi ndodh me si pasoj e një urdhri për arrestim dhe ndodh ndaj personave që kanë bërë një shkelje të ligjeve të caktuara të vendit vet apo të vendit huaj. Pra, me këtë term, arrestim, ne përmbushin alibin e Serbisë sa i ka kap dikun brendi territorit dhe normal që i arreston çdo shtet. Kurse, fakti edhe vërtit të në basë raportet e policisë gjithmonë është se ata kanë dëpërtu në teritorin e Kosovës, i kanë lajthitur policet me disa civil që kanë lëviz drejt kufirit dhe ju kanë dalë pashpinë dhe i kanë robru, i kanë kapë. Kjo është e mundshme të ndodhë në çdo vend të botës, ku të duan, i kom thonë edhe mbrëmë në një debat, jam gjendje tani me përgatitjet të mia ushtarake që u kapë gjandarët ku dojnë në përvit kufirit. Por kjo është një dobësi e shtetit ndaj shtetit. Mirë, po çka është edhe më shqetësuese? Kryeministri në interviste në konferencën për media që dha sot bashkë me ministrin e tij të linjës, tha se kufirin e ruan ushtria. Nuk është e vërtetë. Kjo shprehje është shumë shqetësuese. Kjo tregon se ky kryeministër vjen nga një mendësi dhe koncept komunist i regjimeve komuniste, diktaturave. Vetëm atëherë ushtria ka qenë nëpër vijat kufirit. Kurse në Kosovën që po ndërton demokraci, që pretendon të jetë një pjesë e Bashkimit Evropian, e demokracive perëndimore, kufit kanë menaxhim të integruar, kurse njësit që kontrollojnë brezin e gjelbërt, që quhet kufiri, janë njësi që kanë në përshkrimin e tyre atyre parandalimin, prevenimin, apo edhe ndaljen dhe arrestimin e trafikimeve që kanë karakter transnacional.
Pra, jo të ruajtjes së kufirit. Kufit respektohen drejtësieltas derisa si pjesë e integruar e Bashkimit Evropian dhe pastaj mund të ekzistojnë fazat që janë shtetet e ndryshme në BE. Pra, këto shprehje që pati sot kryeministri tregojnë se në mendsinë e tij ai pretendon një shtet autokratik, siç janë shtetet lindore edhe çfarë Rusia, Korea sot apo Kina, dhe kjo është shumë e rrezikshme për demokracinë e Kosovës. Ky njeri me të vërtetë duhet më shqyrtu ose shëndetin e ti mental, ose konceptin politik me cilin është ka munduat me instalu në Kosovë, dhe këtu partnerët ndërkombëtar duhet ta ndalin. Ata kanë investuar për lirin ton, për shtetëbërën ton, për institucionet ton, a ne kemi qenë pjesë e ndërtimit të shteti, pretendojmë t'jemi një ditë funksional dhe të marrim gjitha përgjegjësinë ndaj shtetit ton, mirë po në këtë fazë duhet të ndihmoj bashkia ndërkombëtare në ndaljen e kësaj stërkieqe dhe këtij pretendimi të rrezikshëm që ka për një neodiktaturë. Eu kam thënë dhe përsëris, më rrezikshme për Kosovën është neokomunizmi që po mundohet sill kjo klasë politike, sesa ndonjë sulm i mundshëm nga Serbia, sepse sulmi ndaj Kosovës është sulm ndaj NATO-s, është sulm ndaj SBA-ve. Nuk është më vetëm ndaj Kosovës, apo një kryeminist apo një përfaqësues politik të Kosovës. Që çe komentoni deklaratën e ministrit Sfeçaj, i cili tha se ne nuk e dim se ku janë tre zyrtarët policor. Ministri Sfeçaj është njeriu më i përgjegjshëm këtë proces. Ministri Sfeçaj nuk duhet të jap dorëheqje. Ai duhet të shkarkohet. Se dorëheqja është edhe akt moral ndonjëherë. Ai duhet shkarkuar për keq qeverisje, për keq menaxhim, për ndërhyrjen proceset policore dhe kam dyshime se ky njeri qëllimisht po mundohet ta devalvojë policinë e Kosovës në çdo aspekt. Se un jam i bindur se ata djem që përbëjnë sot policinë e Kosovës, se që janë në masën më të madhe. Djem që kanë aderuar në gjatë procesit të demobilizimit të UÇK-s dhe transformimit në TMK, shumica kanë shkuar në policinë e Kosovës. Këta janë djem adhetar, këta janë patriot. Të tre ata që u rastuan dje, ata janë të tre veteran, njëri prej tyre është invalid lufte. Dhe me dal me ndërtu një narracion tillë, me një gjumë fyse çfarë bën dje, me gjyku për tradhti ku ta diun. Këto vetëm një klasë politike që janë robot njerëzor, domethënë trushpërlar, tipik asi të kohës së vitit 1950 atje kur është bën Partia Komuniste Mao Zedongut dhe i kanë detyruar me u fut gjithë në pabërti, po pa pas drejt me mendu me kokë vet, por gjithë me u përshtat me unin e liderit. Kjo është situatë shumë e rrezikshme dhe një narracion dhe një situatë një çësje shumë e dëmshme ndaj vlerave të Kosovës, ndaj shtetit të Kosovës dhe siç e thash këtu duhet ndaluar me çdo kusht. Ministri duhet të shkarkohet, jo vetëm ministri, por edhe ministra jashtme e cila nuk po mundet fare përmes rrugëve diplomatike me ndikuar në këtë proces, sepse ka humbë kredibilitetin. Një ministre që deri dje ka deponuar dëshmi dhe ka dëshmuar vet, ta kam dëgjuar në televizion, s'pëja shpif, ka deponuar kundër përfaqësuesve më të lartë shtetit, përfaqësuesve më të lartë të brigaditës drejtimit luftës dhe gjitha marrëveshjet ndërkombëtare. Shpifjet të cilat tani po demantohen të gjitha në Hag është e pak jo kredibile për të pas ndonjë çështje diplomatike me diplomacinë ndërkombëtare dhe me asanu situata siç është kjo që është krijuar tash apo gjitha ato që janë krijuar që nga shtatori 2021 këna.